Here's a this is Freddy. Freddy, ma qoku I Kristi Keres, I ka bërë asaj shoqëri gjatë një periudhe të vështirë. I was one of the first people in the US. Isha një nga personat e parë në Shtetet e Bashkuara që u diagnostikuan me COVID-19 me një formë të butë të smundjes. Pasi u shërua shkrimtarja e cila jeton në Seattle, dëshiron të bëj më shumë. I do not love. Nuk më pëlqen kur më marrin gjak, por jam e lumtur ta bëj këtë gjë në emër të shkencës. Zonja Keres është pjesë e një studimi klinik të quajtur Immune Race apo gara e imunitetit e kompanive Adaptive Biotechnologies dhe Microsoft. Një nga drejtuesit kryesor të projektit Lance Baldo thotë se prova ende në fazë studimi është ndryshme nga provat aktuale diagnostikuese apo ato që lidhen me antitrupat. Ata përqendrojnë më shumë tek efektet e virusit në trup. Ne po shohim efektin e trupit tek virusi. Immune Race do të analizojë se si reagojnë ndaj COVID-19 sistemet imunitare të njerëzve të ndryshëm, duke studiuar reagimin e qelizave të bardha T apo limfocitet T. They're the first cells of the immune system. Ato janë qelizat e para të sistemit imunitar që priren të reagojnë kur trupi përballet me një infeksion viral, siç është COVID-19. Identifikimi i këtyre reaksioneve fillestare mund ndihmojë në krijimin e një testi diagnostikues që zbulon praninë e COVID-19 më shpejt dhe me një saktësi më të madhe se sa testet aktuale. Duke parë se si reagojnë limfocitet T, mund sigurojmë të dhëna që mund të ndihmojnë studiuesit për të përgatitur mënyra më efikase mjekimi edhe vaksina. Ajo që ne po përpiqemi të bëjmë është të shohim përgjigjen e sistemit imunitar duke parë ndryshimet mes pacientëve, për të kuptuar se cilat janë ndryshimet në përgjigjen që jep çdo sistem imunitar. Studimi priret të zbatohet tek 1000 vetë të regjistruar për të marrë pjesë në provën klinike prej 24 qyteteve të ndryshme këtu në Shtetet e Bashkuara, si dhe mbi 3000 kampion të tjerë të marrë nga Afrika dhe Europa. Adaptive dhe Microsoft do të përdorin algoritmin e kompjuterit për të nxjerrë informacion nga kjo sasi e madhe të dhënash për ta bërë atë të kuptueshëm. Për zonjën Keres, kjo është një mënyrë për të kuptuar se si u sëmur. Ajo që më bën të shpresoj është ideja që ndoshta diçka e mirë mund të dalë prej gjithë kësaj, dhe mbase gjithashtu, do t'u jap edhe njerëzve të tjerë shpresë.